të ajeti kuranor. Është interesant në atë librin që kom publiku Cambridge, përdoret në Oxford si literatur, e kom fillu me ajetin kuranor, hadë një pini mëse të prani. Ku vazhdu me hadithin e Muhammed a.s. Një treta luktit, po, një treta luktit, edhe kjo kur do me të pru, se për nevojët e trupit disa kafshat ushqim për një racion të mjaftojnë, po du me të pru, hajde po të të praj me ushqim, një treta luktit ushqim. Një treta ujë, një treta lehet lirshme me afrim lirshëm. A lukëthi është një organ gypor, këtë masi, normal e konë fjallën, se disa që kanë bipesh, ata e rrisë, bëhatë shumë a i madhaja, si niks të kesi që blimë gjana ushqimore. Po nëse është këtë masi, një treta është sa të më ngrusht të ushqim. Sot miksia, thotë sa të më ngrusht të ushqim, të mjaftan për një racion të ushqimit. Pra ata preferuat jetë ndame në disa racione. Mos merë shumë, mos merë tepër, merë aqë sa ka nevoj organizmi. E, për nevojat e trupit, nuk ka shumë nevoj organizmi. Po për syni, syni së ngopit kur. Po pra. Po, këto e në ato gabimet që banë. E tash... Pse banë? Pse në shëqërin tonë? Dinamika jetës ka banë. Historikisht si kemi qenë. Në të gjo, këtu kemi shumë faktor pse banë. Një mund tjetë edhe gjendje. Jo mund tjetë, po shumë ka ndikim gjendja ekonomike. Kur ma letë fast food i s'ka qenë? Me njerë o ti mund shme bëdhe një hamburger. Por ju, doktor, keni deklaruar që të ushqeje shëndetshëm është më lirë. Po, nëse keni kopshtani, nëse punan. Se tash nëse merë ushqimet bio, të pas në spërkatuna, pa pesticide, ko që është trajton. Dhe ato nëse ja. Po, nëse keni kopshtani, edhe punan, sigurisht se ma e lirë të atjetë. Ndërka që... Pështë të mos aktivizohen. Po, pëse? I kemi, na jemi dëshmitar që gjitha fushat e Kosovës janë bullu me beton e asfalt. Që është shumë keq, më kujtohet për parë dhe thëshin Kosovë është ambari Jugoslavis. Pse ka pasën toka që është punu. Mendoj që ata është kemë tokët mjaftushe, po nuk po e punoj. E, tash, pëse po vjenë? Është faktori ekonomik. Mund tjetë? Ekonomik. Prap me punu është nuk është ne që diçka që të kushtanë. Ne i kemi shumë që rrimë bat jave së punojmë tokën. Po, mund tjetë edhe dinamika jetës. Për gjithë shka kemë ko, për ushqy shmërit të regullë si duhet, jo. Gjithë shka e kemi nguti, gjithë shka e marë me nguti. Mund tjetë edhe një mos edukim i duhur. Për shembul, ne kemi hadith Muhammed a.s. edukimi fëmiju të bat 20 vjetë për asmelin. Nëse fëmiju, mumëshe, mëngjez, kafe, cigare, jo në regullë që po ushqena, a i kam indje kapat e mi. Për nëse e shë që unë po ushqena mirë, unë kom drejtë morale me kërku për i ti më ushqy mirë, edhe a i sigurisht se do të indje ka të rrugën ta. Edhe kjo është. Po, thash, pra po them që për gjithë shka po kemë ko për ushqy shmërit mirë jo. Shumë letë e ka, ja fëmijut një erë, shka mble një hamburger edhe e kryti një racion ditor. Po, shka ka në të hamburger?